Përshëndetje të dashur shqiptarë kudo që ndodheni në botë, sidomos në Tiraninë. Dashur shqiptarë, unë po dal sot special për arsye se dy partitë kanë thënë që do bëjnë demonstratë sot. Them dy partitë sepse të dyja janë ato. Të dashur bashkatdhetarë, erdhi fundi këtyre, erdhi dita e juaj. Erdhi dita juaj e gëzimit që keni 82 vjet që e prisni. 30, 46 vjet me vrasje, me internime, me burgime, dhe 35 vjet me vjedhje, me shkatërrimin e familjes, me fëmijë të përzënë përtej detit, burgjet e Greqisë plot për plot, të Italisë plot me shqiptarë, janë në burg vetëm e vetëm pse janë shqiptarë, dashur shqiptarë. Unë nuk kam thënë dhe prapë sot flas si kryeministri i qeverisë teknike. Qëllimi i këtyre dashur shqiptarë sonte, që thanë më datën 22 do bëjmë demonstratë, të dyja partitë ne i kemi eliminuar. Të dyja partitë janë anti-shqiptare. Nuk e themi kot që të dyja partitë janë të dyja motra. Të dyja partitë në shërbim të Serbit. Dikush nga ju mund të më thotë pse në shërbim të Serbit. Kushtetuta, dashur bashkatdhetarë, është bërë më 90-ën. Dhe këta e kanë realizuar jo 100%, po 1000% kundra shqiptarëve. 7501. Pronarëve u thonë ish pronarët. Të rinjtë janë pa punë. Të gjithë intelektualët asnjë nuk është në punë. Të gjithë kanë thërritur njerëz minjorantë. I kanë marrë nga rrugët e Greqisë, i kanë bërë zëvendëskryeministër. Të dashur shqiptarë, e di që më thoni gjithmonë që Pilinçi na the shtatori, tetori, nëntori, dhjetori, ku janë arrestimet? Po të dashur shqiptarë. Po kanë vjedhur aq shumë sa ju nuk besoni. Ka dalë 1% në publik që thonë zëvendëskryeministrja ka 300 apartamente, ka dyqane ushqimore, sa të duash. Jo, dashur shqiptarë, janë me mijëra. Do t'i nxjerrëm sonte me 6 e të tjera do t'i themi. Por unë jam sot. Të dyja partitë, dashur shqiptarë, këta bënë 97-ën për të humbur gjurmët. Këta duan të bëjnë djegje. Unë po i them drejtorit policisë që është drejt për në burg. Telefoni është marrë. Dosja e tij është shumë e rëndë që kur ka qenë drejtori në Elbasan edhe Gjirokastër. Këta kanë qëllim, dashur shqiptarë, që të djegën Tiranën. Këta kanë qëllim që të djegën Shqipërinë, po ne u kemi thënë, ne jemi në kontroll. Po këta duan që mos venë shumë njerëz që të bëjnë rrëmujë. Janë të dyja partitë bashkë. Ju e patë, dashur bashkatdhetarë, kuvendi që u mblodh pardje 5 me 5, të 5, do me thënë, si nga PD-ja dhe nga PS-ja, janë për të arrestuar, dashur shqiptarë. Kanë vjedhur me miliona dollarë, i kanë mbushur bunkerët plot, do të jenë tuajat. Kini kujdes, dashur shqiptarë. Drejtori i policisë, nëse digjet një diçka sot, ose nëse goditet një polic, është e pregatitur për të humbur gjurmat tuaja. Gjurmat tuaja nuk humbasin. Pavarësisht se vajti drejtori i Spakut, kryetari i Spakut, i riu, vajti para 10 vetave, para Peleshit. Peleshi është për të arrestuar ashtu si është gati dhe presidenti që i kanë marrë telefon, kompjuterat, çasi muar. Të dashur shqiptarë, rrini të qetë. Unë e di që ju duhet të ishin ngritur me kohë për ujë, për bukën tuaj, për shtëpitë që nuk u japin letrat origjinale, nuk u japin certifikatat e shtëpisë, po erdhi koha që do t'i mini brenda ditës me ne. Të dashur shqiptarë janë festa këto ditë. E bëjnë qëllimisht për të shkatërruar ju. E bëjnë qëllimisht inshallah mos bëhet që të thyejnë xhamet e Tiranës e të fillojnë qytet me qytet, që ta bëjnë si 97-ta, që ta bëjnë si 98-ta, që ta bëjnë si 20 janari që i vranë 4-5 veta, edhe të dy palët i bënë ato, qëllimisht, për të ngalësuar e për të vjedhur sa më shumë. Për këtë qëllim dola sot dashur shqiptarë, se ne jemi në gjendje që shikojmë çdo gjë. Të dyja palët, si Edi Rama dhe Berisha, kanë arritur që mendojnë se do bëjnë rrëmujë, ta shtyjnë e ca kohë të mos venë në burg. Po ata nuk e mendojnë që po të bëhet rrëmujë. Për herë të parë populli shqiptar do t'i heqë zvarrë. Populli shqiptar kërkon gjyq publik për këta. A e shini si e nga e, e marrën me avash punën e zëvendëskryeministres? Ajo do arrestohet se s'bën këto ditë dashur shqiptarë. Gjykata ka forma të ndryshme. Gjykata ka të drejtë të arrestojë për flagrancën që i gjeti. Një gjë e vogël është bërë dashur shqiptarë, 1%, pe 100%, 1%, që tregojnë që thonë ka 300 apartamente, dyqane ushqimore, familje saj, llogarite sa kanë gruaja e Edi Ramës, që janë nëpër telefone, sa kanë deputetët, ata janë bashkë. A ishin ata deputetë pardje që ishin në parlament, qoftë se mund të kesh gjë një foto, në parlament që ishin të gjithë, edhe prokurori i përgjithshëm, pra të dashur shqiptarë, a e shini të katër, janë katër e katër, domethënë, me gjithë kryetar Peleshin. A ish Peleshi dashur shqiptarë, që e vodhi Devoll, e vodhi Kolonjën, Nuk la gjë pa vjedhur. A e mbani mend kur ra tërmeti dashur shqiptarë? Ai Peleshi. Paratë i dha gjithë bota në ndihmë për Shqipërinë, ata i futën në xhepin e tyre. U bë ministri i luftës, ministri i bujqësisë, me të majtë, të PD-së, a është ai që i thoshte Berishës, baba i Zanit. Ke kulla, ata i kthejnë përgjigje edhe ti ke kulla. Domethënë hahen se kush ka më tepër kulla e para. Pra të dashur shqiptarë, Spaku ka mënyra të ndryshme që t'i arrestojnë në flagrancë për pasuritë që kanë. Shoh ku kanë arritur dashur shqiptarë, si PD-ja, edhe PS-ja që janë të dyja motra, që janë partia komuniste, edhe spiune dhe agjentët e Serbit, të Francës dhe të Grekut. Kjo është thirrja që i bën duan rrëmujë, sepse Berisha është gati për të shkuar në burg, familjarisht. Edi Rama është gati për të shkuar jo vetëm edhe gruan e tij, por është gati dhe fëmijët e tij. Aq kanë vjedhur. Nuk kanë vjedhur të dashur shqiptarë 1 milion e 2 milion, biliona. Kanë vjedhur biliona dollarë. I mungojnë paratë amerikane, mungojnë 15 bilion dollarë që janë të fshehura në tokën e Shqipërisë. Kesh. U kam thënë të dashur shqiptarë, mos paguani bankat që keni marrë, që ua kanë hedhur, u kanë vënë interes shumë të madhe. Qëllimisht, mos i paguani, që nuk janë bankat e shqiptarëve. Janë bankat e korrupsionit, bankat e hajdutëve, bankat e ministrave dhe kryeministrave të 27 shtete që janë në Bashkimin e Evropës. A e shini që po bëhet dashur shqiptarë? Po flasin me biliona dollarë. Ju s'kini të rinjtë s'kanë shtëpi. Një dhomë të kenë një dhomë e një kuzhinë, kurse këta kanë nga 300-400 familje. Një person. Paratë kanë zënë myk. Kjo ishte puna që arrestimi i këtyre u bë shumë avash. Se nuk kanë vjedhur pak të dashur shqiptarë. I kanë rrënjët me serbët, me englezët, me francezët. Aq rrënjë të forta kanë patur, sepse ata i mbronin, po s'i mbrojnë dot më. Kanë kërkuar të gjithë strehim politik, s'kanë ku venë më. Shiko edhe parlamenti, i nxori menjëherë edhe nuk tha që t'i hiqte imunitetin, nuk i tha as kur do vinë. SPAK-u e di fare mirë planet që po bën. Arrestojeni sa më parë zëvendëskryeministrin para se të largohet më këmbë. Para se të vejë në Greqi, po jo shteti s'e mban atë, po të strehohet diku, para se të vejë në Serbi, nëpër male. Arrestojeni sa më shpejt. Unë e di që është në kontroll çdo gjë. Ku është kryeministri, familja e tij, deputetët janë në kontroll të gjithë. S'kanë ku venë. A e shihni se janë bashkë dashur shqiptarë. E duan të bëjnë demonstratë sonte për të djegur Tiranën. A e patë vetë si tha Berisha, e mund të bëhet dëm i madh. Asnjë nuk vete, po po i paguajnë nga milionat e milionat që ua kanë vjedhur juve. Nga milionat që ua kanë marrë fëmijëve tuaj kur vijnë, që vijnë nga Evropa, që vijnë t'u shikojnë e t'u japën 1000 dollarë, u ja marrin që në aeroport. I kapin. Vijnë për të rregulluar shtëpinë e babait. Ua marr, ia merr kryetari i bashkisë të fshatit, kryetari i komunës, sekserët. U kam thënë që përpara dashur shqiptarë, këta paguajnë për 800.000 pensionistë, ja 420.000. Të tjerët janë sekserë që kanë vdekur me kohë, po do me thënë, u japën fëmijëve të tyre që t'i të votojnë. Llogaritë dashur shqiptarë sa paguan vetëm ministria e Ballukut ka 300 veta. 150 duken. 150 nuk dihet ku janë. Marrën vetëm e vetëm që t'i kenë gjoja për zgjedhjet për vota. Të dashur shqiptarë, ne u po sjellëm dritën. Ne u po sjellëm dritën që ishte zënë tuneli, ishte në errësirë. Viti i ri do të jetë viti për juve. Viti i ri do të jetë dëmi më i madh për ata që u kanë vjedhur. Nuk kanë ku venë të dashur shqiptarë. E në hënë të venë këtu dhe Skënderbeu do japi llogari. Edhe ambasadorët që kanë vjedhur, këtu do japi llogari. Daç të Amerikës, daç të Evropës, daç çdo ambasador që ka vjedhur në tokën e Shqipërisë, që dilni, që bëheshin si governator, dilni edhe gazetarët të gjithë pas. Këtu ka arritur gjendja dashur shqiptarë. Ka arritur atje ku s'mban më. Ka arritur që t'u eliminojnë ju dashur shqiptarë. Ka arritur që t'u djegën dyqanet. Po u dogj Tirana, do digjet në çdo vend, në çdo qytet. A i shihni si po vriten çdo ditë në Shkodër, familjet më të mira. Unë i bëj një thirrje të rinjve që vrasin, ndaloni. Mja morët urdhër nga këta që këta do vdesën nëpër burgjet. Ju jeni djem të rinj, kombi shqiptar ka nevojë për ju. Largohuni, këta që u thonë vraje filan, vrajeni më mirë atë personin që u thotë. Jeni djem të rinj, jeni djem të rinj të pamartuar, të shikoni një ditë të bardhë, janë mbushur burgjet e Evropës me racën shqiptare, me djemtë më të mirë, me vajzat më të mira, janë mbushur plot për plot burgjet, sidomos në Shqipëri, janë mbushur burgjet se s'ka paguar dritat, janë mbushur burgjet se ka hapur në tokë e tij një pus të pi ujë, janë mbushur burgjet për një drogë të vogël, që nuk do ketë kurrë në tokën e Shqipërisë drogë. Të dashur shqiptarë, mos shkoni sonte rrini të qetë nëpër shpira. Rrini të qetë, se këto partitë, a i shikoni Berisha me dy flamurë dorë, Ai bën demonstratë për veten e tij për të shpëtuar, por nuk shpëton dot për krimet që i kanë bërë këtij kombi. Për gjakderdhjet që i kanë bërë kombit, për 97 që i bën kombit, për piramitat që i bën shqiptarëve, për naftën që ia dha serbëve, për një, për 7, një, 751-shin, që i ndau motrën me vëllanë, që i vravi, që u bë kushtetuta e kushtetutë e mallkuar, që pardje ata të kushtetutës të pesë veta do japi llogari para shqiptarëve. Dosja e tyre ka filluar. Unë u thashë që do të nxjerr dosjen, po dosjen e nxjerr SPAK-u tani, para nesh. E nxjerr dosjen, sa para kanë, ku kanë shëtitur, kanë fjalën për gjykatën e kushtetutës që ka lënë më datën 22 janar. Pa pikë turpi, i quajtur kuvend, kuvendi i Peleshit, kuvendi i hajdutëve, kuvendi atyre i Taulant Ballës, që e ka gati, gati për të arrestuar. Të gjithë ata që patë, të 10 të dashur shqiptarë, janë non grata, të 10 janë certifikatat e tyre janë prerë për arrestime. Fletë arrestimi, si i quani ju. Të gjithë ministrat, ish presidentat, ish kryeministrat, të gjithë do arrestohen. Të gjithë do konfiskohen dhe do t'u ipet juve fondi që keni 35 vjet që stomaku juaj nuk është ngopur me bukë. Erdhi koha e juaj të dashur shqiptarë. Qëllimisht dua të bëjnë, e patë Lapajn me 5 veta. Janë satelitë të tyre, Shehu, bëri dhe ai demonstratë. Do t'i them edhe për Shehun, cili është ai Shehu që vajti në ambasadë. Në ambasadë duhet dini diçka, po ua bëj të qartë të dashur shqiptarë. Flas për ambasadën time të Amerikës. Këta bëjnë kërkesë për të erdhë vajtur në ambasadë, për të dukur që populli shqiptar të thotë, ua, ky vajti në ambasadë, ky tashi do jetë në qeveri. Është në të kundrën. Ata janë gati për të arrestuar. Do them edhe për Shehun, ça tregti ka këtu në Shqipëri. Sa para i ka dhënë Lulit kur u bë deputet. Ai djali i ri, që flet lart e poshtë. Ai Lapaj, që tha dje e pardje do më bënte zëvendëskryeministër, të tëra janë mashtrime. Të tëra janë që të udisin, sepse ka patur dy të quajtur parti, një PD plus PS baras partia komuniste spiune. Dhe satelitët e tyre, të dashur shqiptarë, dhe satelitët e tyre të, të quajtur parti, Partia e legalitetit, që s'janë fare legalista. Partia e Ballit, që s'janë fare ballista. Partia Agrares, kanë gjetur lloj lloj numër, një person. I mblodhi Berisha para ca kohe, ka mbledhur gjithë partitë demokrate, që janë parti bolshevike. Pra dashur shqiptarë, për këtë do më shihni prapë në orën 6, si zakonisht, do flas shumë gjëra me 6, do të sqaroj si ven në ambasadë, pse ven, atë dashur shqiptarë. Është ishte e bërë ambasada amerikane, s'ka lënë ministër, president i Shqipërisë, kryeministra, vini spiononi njëri tjetrin. Të gjitha mbajnë shënim. Të gjitha mbajnë shënim. E Lapaj ka bërë kërkesë që të vej në ambasadë. Të gjithë. A e patë dhe atë tjetrin që gjoja do bëhet avokati i popullit. A e mbani mend që e priste me gëshër e thoshte do t'ia pres partisë socialiste. E ja pra socialistët e bën bolshevikët. Po jo nuk do t'jetë. Sepse janë të Soros e të Sorollopit. Ua po a them të dashur shqiptarë se është hapur propaganda shumë që Sorroa është më i njohur në Amerikë. Jo të dashur shqiptarë. Sorroa njihet në lindje. Ka mashtruar lindjen. Ka vjedhur lindjen. Ka vjedhur Shqipërinë. Të gjithë ata që i shihni deputetë. Ish presidenta, ish kryeministra, Sorrua i ka çuar në shkollë, gjoja vinin, hynin më derën, jo të vend të hynin më derën e universitetit, po hynin më derën e dancave, si Luli me shokë, që është dënuar në Amerikë. Pra, përsëri dashur shqiptar, do shihemi më 6, por demonstratë e sotshme rrini të qetë. Drejtori i policisë, ki kujdes sot, çdo plan që është bërë nga Edi Rama, nga Sali Berisha, çdo gjë që është bërë do mbash përgjegjësi, jo vetëm penale, po edhe personale. Në qoftë se digjet një gjë më e vogël. Ajo është plani i këtyre, që të bëjnë një si 21 janar që u vranë 4 vetë. Mendojnë që ta shtynë ca kohë, si gjykata kushtetuese që e shtyvi më datën 22. Po harrovi që të gjykatës kushtetuese të 5 do arrestohen. E menduan se ata janë mbi të gjitha. Çfarë kushtetutë është ajo? Që ajo kushtetutë ka rënë poshtë. Duhet të ishte arrestuar Barjami, që të gjithë do të arrestohen, duhet të ishte arrestuar qatë ditë që humbi kushtetutën, se ishte kryetari i kushtetutës, me Velinë. Kjo është ajo kushtetuta, që u ka coptuar ju, u ka mashtruar ju, që ka ndaluar arrestimet, sepse janë vetë për të arrestuar. Pra, dashur shqiptar, sonte rrini të qetë, mos dilni, Ne do bëjmë një demonstratë paqësore me qiri përsëri, jam i bindur se do jenë që në Skënderbeu dhe deri në Kryeministria. Do vijë tërë Kosova, Maqedonia, shqiptarët, do të shihni si do bëhet mbas janarit. Po kjo është vetëm për të bërë rrëmujë. Unë po flas sot si kryeministër i qeverisë teknike. Ne jemi gati dashur shqiptarë. I kemi të gjithë gati. I kemi ambasadorët gati. I kemi ministrat gati. Që t'u shërbejnë ju dashur shqiptarë. Zgjohuni! Hapni sytë se kini fëmijët jashtë. Hapni sytë se do t'u vijnë fëmija mbas janarit. Të shikoni një ditë të bardhë që u kanë ikur i keni rritur me bukë thatë. dhe nuk i keni parë, lere ata që ikën me 90, 91-shin, por ikën për ditë, nuk din ku të venë, marrën para borxh, hypën në avion, shkojnë nëpër Evropë, flenë nëpër stacionet e trenit. Flenë 5 veta në një dhomë, se s'paguajnë dot qiranë, djem të rinj, që të venë të martohen, të shtohet Shqipëria. Pra, E njëherë, të dashur shqiptarë, qëllimi im është që dola sot, të kini kujdes. Sonte të kini shumë kujdes. Ju që kini dyqane të vegjël që mezi mbani familjen me bukë, rrini nëpër dyqane, ruani dyqanet. Ruani vetë, se këta kanë qëllim. Ne jemi në gatishmëri, çdo gjë shikojmë. Po këta duan ta kthejnë sonte në rrëmujë. Po jo. Këta janë bashkuar dashur bashkatdhetarë me gazetarët, me analistat që flasin nëpër televizorët. A keni parë? Televizori Top Channel, NTV News, që është bërë problem, Klani, News 24, MSN-ja, TV, e ish kryeministrit Meksit, A2, CNN, European Albania, European News. Pra dashur shqiptarë, janë bërë të quajtur gjoja avokat dhe flasin. Nuk duhet të arrestohet zëvendëskryeministrja me biliona dollarë. Ju keni dëgjuar 300 hyrje, jo të dashur shqiptarë. Po sa hotele me mira në bregdet do t'i kini ju. Mirupafshim të dashur bashkatdhetarë në orën 6. Do të dëgjoni shumë gjëra në 6. Pra, rrini të qetë siç thashë, rrini të qetë, mos dilni, mos merrni punën e Berishës dhe të Edi Ramës. Ata janë të dy bashkë e patë vetë se ça bënë në parlament në kuvendin dje. Të gjithë janë bashkë, nuk kanë kuvend, të gjithë do venë në burg. Demonstratën do të bëjnë në burg. Pra, mirupafshim në orën 6 të dashur shqiptarë, edhe njëherë, rrini të qetë, mos dëgjoni Edi Ramën, mos dëgjoni Berishën se ka vajtur ku s'mban më. Gruaja e Edi Ramës është gati për të arrestuar. Gati për të arrestuar nga telefonët, nga me mijëra e me mijëra faqe që nuk i mban dhe vagoni i trenit. Mirupafshim në orën 6 të dashur shqiptarët e mi, kudo që jeni. Shqiptarët e mi që jeni pa bukë në Shqipëri, veri dhe jug. Mos mirrni mend e dy partive që janë të eliminuara. Mirupafshim në orën 6.